Shfaqja teatrale Roza Fati u mbajt në Lesh ku aktor ishin 21 fëmijë të qendrës kulturore. Me lojën e bukur dhe skenat e humorit ata morën duart trukitjet e publikut. Regjizori dhe tekstshkruesi i pjesëve të shfaqjes Ledion Gjeci tha në përfundim të këtij teatri se fëmijët përmbushën angazhimin e tyre. Për drejtoreshën e qendrës kulturore të fëmijëve në bashkinë Lezhës, Mimoza Xhafaj, të vegjëlet e kësaj qendre po tregojnë se nesër do të jenë aktor profesionist. Sa po mbaruam shfaqjen me titull Roza Fati, kemi dalë shumë të kënaqur dhe të entuziazmuar nga kjo shfaqje me të vërtetë suksesshme që meritën kryesore kanë fëmijët e qytetit Lezhës. Me tekste të ndryshme që prekin problematika të ndryshme dhe me të vërtet publiku e priti shumë mirë shfaqjen, kishte shumë fëmijë shkollash, edhe shpresojmë që kjo traditë kulturore të vazhdojë sepse ku ka kulturë ka shpresë. Kjo ishte një eksperiencë shumë e bukur, në cilën nuk do të harroj kurrë. Kjo ka ndikuar shumë pozitivisht për mua nga që unë në të ardhmen mund të bëm aktore dhe mund të kem shumë fitime në të ardhmen time. Qendra kulturore e fëmijëve është tani tashmë është një vatër ku çdo ditë e më tepër po tregon që nga kjo qendër mund të rriten artistë, nga të vegjël mund bëhen artistë mëdhenj. Për shkak të interesit të lartë të publikut dhe ovacioneve të krijuara gjatë shfaqjes, teatri Roza Fati dhe 7 pjesët e saj do të rivendosen sërish në skenë.